Tani takohemi vetëm për festa dhe raste mortore. Të gjithë po thon bota ka ndryshuar, nuk është si më parë. Por unë do t'ju them se bota është e njëjta, nuk ka ndryshuar fare. Janë zemrat e njerëzve që kanë ndryshuar dhe janë ngurtësuar nga egoja dhe mendjemadhësia. Të kujtosh gabimet e të kaluarës pengon dhe prish dashurinë dhe respektin që kishe ndaj të afërmve. Kjo gjë të prish ditët dhe netët, por ende ka kohë për të ndryshuar. Mbyllni sytë, harroni gabimet e të kaluarës dhe lini problemet me një anë, sepse falja është qelësi i lirisë dhe lumturisë. Gëzohuni dhe jini të kënaqur me njëri tjetrin. Pyetni për njëri tjetrin, sepse askush nuk e di kur do të jetë thirrja e fundit apo takimi i fundit. Duroni njëri tjetrin, sepse pendimi nuk do ta kthejë atë që ka ikur. Vdekja vjen pa paralajmërim. Prandaj mos harro kurrë. Drita e fortë mund t'i verbojë ata që nuk din të shohin, por kjo s'do të thotë që duhet ta zvogëlosh shkëlqimin tënd. Vazhdo të ndriçosh rrugën tënde.